Bashkia e Tiranës ka vendosur të shpenzojë edhe 2 milion euro të tjera për rihetzimin e piramidës, duke çuar faturën për rikonstruksionin e ish ndërtesës kult për ish diktatorin Enver Hoxha në rreth 18 milion euro. Në 29 gusht të këtij viti, Bashkia e drejtuar nga Rion Velia ka shpallur procedurën tenderuese me objekt shtesë kontrate për rihetzimin e piramidës Tiranë me vlerë rreth 230 milion lekë të reja pa TVSH. Tenderi për rikonstruksionin e piramidës në qendër të Tiranës u fitua në tetor të 2020-s nga Bashkimi Operatorëve Fusha dhe Edilal, dy prej kompanive që janë pjesë e listës së përshtatshme të fituesve nga fondet publike gjatë qeverisës së Edi Ramës si kryeministër dhe Rion Veliaj si kryebashkiak. Fondi limit për tenderin kryesor ishte mbi 16 miliard lekë të vjetra, por kjo shumë duke se nuk ka mjaftuar. Pak ditë më parë Veliaj u shfaq në ambientet e kantierit ku po punohet për rikonstruksionin e piramidës në argumentin e inspektimeve të punimeve. Në kronikën e para përgatitur dhe të shpërndarë prej stafit të ti në të gjithë median shqiptare, Veliaj foli plot pathos për atë se çfarë do të sjellë fëmijëve të kryeqytetit piramide rindërtuar, por natyrisht ai nuk flet asnjëherë publikisht për faturat financiare. Dhe pikërisht në ditën që ai u shfaq në media gjatë inspektimit, stafi i tij ka përgatitur dokumentacionin për të dorëzuar edhe 2 milion euro të tjera klientëve të përhershëm Shkëlqim Fusha dhe Dulakët.